Në kuadër të nismës, shkolla qendër komunitare në shkollën Sulmi Siri është zhvilluar një aktivitet. Fëmijët e shkollës prezantuan në ambientet e jashtme produktet e ndërtuara prej tyre gjatë gjithë vitit në lëndë të ndryshme. Të ndihmuar nga mësuesit, ata kishin zgjedhur të prezantonin një shumëllojshmëri produktesh. Ky është një aktivitet përmbyllës që shkolla jonë e organizon në kuadër të nismës ndërmarrë nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve, shkollë qendër komunitare. Shkolla jonë ka 2 vjet që është pjesëtare e kësaj nisme dhe ne jemi shkollë pilot në Elbasan për shkollën qendër komunitare. Dhe është një nismë me cila është pritur shumë mirë, jo vetëm nga nxënësit, por nga operatori më i rëndësishëm që janë prindërit. Shkolla qendër komunitare sjell tek komuniteti, sjell tek prindrit, sjell tek nxënësit idenë re, atë risinë re që prindri nuk është më pjesëmarrës në aktivitetet e shkollës thjesht si marrës informacionit për ecurinë e fëmijës tij, por është një partner i rëndësishëm për ecjen para të arsimit, për ecjen para të gjithë komponenteve që ka shkolla. Neve sot jemi të bindur që nuk mund të ketë një shkollë dhe një arsim cilësor, një arsim bashkohor, pa tre komponente rëndësishëm, siç është familja, shkolla dhe komuniteti. Të pranishëm për të mbështetur fëmijët e tyre në këtë mini panajir festiv ishin edhe prindërit. Në shkollën Sulmi Siri sot po zhvillohet një aktivitet në kuadër të nismës shkolla qendër komunitare. Jam shumë e respektuar, ndihem shumë e respektuar që marr pjesë, jam pjesë e bordit të prindërve. Si çdo vit edhe si vjet zhvillohet ky aktivitet ndërmjet në pothuajse në të gjitha lëndët. Unë bashkëpunoj me nxënësit e shkollës Sulmi Siri, kemi krijuar një grup shëtitës dhe kemi qenë në qendra të ndryshme, duke filluar që nga shkolla Zëra Jete, Futuro për Jetën, ku nxënësit kanë qenë pjesëmarrës. Gjatë këtij aktiviteti të pranishmit shijuan edhe një shfaqje festive të përgatitur nga nxënësit.